Takohen me mall të madh. Alvini takon gjyshin pas plot 5 vitesh. Voglushi Alvin Berisha është duke përjetuar ditët e jetës së tij më të lumturat. Pas shpëtimit nga kampi famkeq i Al Holit në Siri, ku mbahen gjysmë të burgosur familjet e luftëtarëve të ISIS. Tashmë ai është kthyer familjes pas angazhimit të një emisioni investigativ italian, të cilët ngritën në këmbë një pjesë të mirë të shoqërisë italiane. Në një video të postuar në Facebook nga baba i tij Afrimi, duket momenti kur Alvini takohet me gjyshin e tij. Ata nuk ishin parë prej 5 vitesh, që kur Alvini u dërgua nga nëna e vet në Siri, i cili më pas u bashkua me të ashtu quajturin shtet islamik. Thank you.